A vizita a Llajçakut me gjas dhe tjetë vizit rutin dhe vizit në përpjekje të për të majtë në këta parametra krizën që ekziston Kosovës se eventualisht për ta deskaluar, por nuk besoj se mund të pritet ndonjë rezultat, sepse të gjithë indikatorët e njohur që janë tregojnë që momentalisht nuk ka në horizont kurfar vullneti për të zgjidhur problemin. Unë mbaj mend në vitet 90, sa më shumë që vinin emisar dhe diplomatë të huaj, aq më keq bëhej gjendja dhe shumë herë kështu duhet të lexohen sinjalet e ardhjes. Pra vjen për shkak të krizës dhe jo për shkak të zgjidhjes. Dhe në situatën ku jemi pra në gjithë këtë krizë, profesor, a ka ndonjë zgjidhje apo nuk ka? Unë më besoj që zgjidhje ka, por zgjidhja është shumë më komplekse nga sa edhe paraqitet nga faktorët ndërkombëtarë dhe aq më pak nga sa paraqitet nga qeveria jonë. Zgjidhja në rend parë ka një lloj hierarkie. E para është ky është një konflikt ndërkombëtar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për çfarë arsye ka ndodhur edhe bombardimi i NATO-s ndaj Serbisë vitin 1999. Rezoluta 244 e ka ofruar një zgjidhje, por zgjidhja ka qenë parciale. Marrëveshja ushtarako teknike NATO-s me ish Jugosllavinë e mirëmban sigurinë, por normalisht ajo është vetëm komponent ushtarake. Dhe Asambleja Përgjithshme e OKB-s ka bërë një autoritet, një mandat tek Bashkimi Evropian për të ndërmjetësuar dialogun, por ka kaq vite që po vazhdon kjo gjë dhe nuk po ka ende zgjidhje. Arsyeja për këtë është, po tham shumë plansh, e para është që vetë Bashkimi Evropian me mandatin e vetë ka treguar mungesë të konsistencës në këtë mandat, para syrë se vetë Bashkimi Evropian, duke mos e njohur Kosovën si shtetë në tërsinë e vetë, nuk i trajton palët të barabarta, dhe kjo është arsyeja pse edhe Serbia është inkurajuar në pretendimet e saj ndaj Kosovës, sepse Bashkimi Evropian, po tham përveç që nuk e njeh Kosovën në tërsinë e vet, ka dhe interesa shumë të mëdha gjeopolitike dhe ekonomike në Serbi, të cilat po reflektohen edhe në këto presionet e fundit që po bën ndaj Kosovës. Pra për të gjetur zgjidhje në fakt duhet një Bashkim Evropian më unik, më serioz, më i qëndrueshëm në projektin. Për shembull, ne tashmë kemi marrëveshjen planin franko-gjerman dhe marrëveshjen e Ohrit, por nuk po zbatohet për shkak se kapacitetet imponuese të Bashkimit Evropian ose nuk janë të mjaftueshme, ose ka kalkulime, ka lojra. Bindja ime thellë është që sa më shumë që zotet kriza, ajo është në dorë të Kosovës, sepse kriza është në Kosovë, është brenda Kosovës, kjo po e paralizon Kosovën, ndërsa Serbia nuk ka asnjë pasojë nga kjo krizë që ekziston këtu, sepse Serbia edhe po integrohet komunitetin ndërkombëtar, edhe ka shumë investime në Serbi, edhe nuk e ka problemin e pozitës ndërkombëtare. Pra as situatë shumë e ngatruar, por do të thjesht të zohej, po që se dhe qeveria jonë, institucionet tona dhe shoqëria jonë do të ishin më të vetëdijshme për masat e kësaj krize. Kjo nuk është krizë që mund të zgjidhet shkeleshko, kjo nuk është krizë që mund të zgjidhet vetëm me kapacitetet e vetë Kosovës, por kërkohet e man inkuadrim, koordinimi shumë akterve për të ecur drejt zgjidhjes së kësaj krize.